Shikues të nderuar, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin tonë të sotëm në Shëndetin e fokus. Sot do të flasim për një tjetër temë e cila lidhet me deformimet e shtyllës kurrizore, më konkretisht do të flasim për skoliozën dhe trajtimin e saj. Fillimisht ndjekim një nxjerrje dhe rikthehemi pas në studio. Skolioza është një nga deformimet më të shpeshta të shtyllës kurrizore te fëmijët. Ajo prek çdo moshë, duke filluar nga fëmijët, adoleshentët edhe të rriturit, por kryesisht vjetre në moshat 10 deri në 15 vjeç. Skolioza është një deformim anësor dhe rrotullues i shtyllës kurrizore, që mund të vijë nga shkaqe të ndryshme, ku qëndrimi për një kohë të gjatë para kompjuterit apo celularit edhe ndryshimi i stilit të jetesës mendohet si janë ndër shkaqet e saj te fëmijët. Në SBA llogariten që 2 deri në 3% e popullatës, apo rreth 7 milion persona, janë të prekur nga kjo sëmundje. Në shumicën e rasteve, nuk jep probleme të tjera, përveç pamjes kozmetike të shpinës, e cila i shqetëson shumë pacientët edhe prindërit. Shkaqet e skoliozës mbeten të panjohura. Megjithatë, kërkimet e fundit tregojnë që faktorët gjenetik luajnë një rol të rëndësishëm në shfaqjen e këtij problemi, ku në 30% e rasteve me skoliozë vjen re prania e historisë familjare me këtë sëmundje. Ndërkohë vajzat preken më shpesh se sa djemtë, edhe në shumicën e rasteve, skolioza te ato zhvillohet në shkallë më të rëndë, që e bën të nevojshëm trajtimin. Një problem tjetër i rëndësishëm te fëmijët me skoliozë është ndjesia negative e imazhit që krijon për veten, që ndikon ndjeshëm në zhvillimin dhe marrëdhëniet e tyre me bashkëmoshatarët. Nga ana tjetër, çdo vit në SBA, rreth 29.000 persona të rinj me skoliozë i nënshtrohen operacioneve me korrigjimin e këtij problemi. Skolioza zhvillohet ngadalë, por me rritjen e fëmijës, problemi mund të përkeqësohet edhe të sjellë pasoja serioze në shëndet. Prandaj, zbulimi sa më i herët i problemit edhe korrigjimi i duhur i tij është mjaft i rëndësishëm. Atëherë jemi rikthyer në studio. Me mua këtu sot është doktor Ilir Hasmuça, doktor ortoped. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë doktor, do ta nisim pak me përkufizimin. Çfarë është, po themi, skolioza dhe si klasifikohet ajo? Siç e tham, do flasim për deformimet e shtyllës kurrizore. Edhe skolioza vetë është një nga deformimet e shtyllës kurrizore, ndoshta një nga të rëndësishmet. Dhe për ta bërë të kuptuar më qartë, skolioza nuk është gjë tjetër vetëm se deformim anësor i kolonës vertebrale. Jo thjesht deformim anësor, po edhe rrotullim rreth boshtit të saj. Pra, në këtë rast, nëse do shikonim kolonën ose shtyllën kurrizore të një njeriu në pamje nga përpara mbrapa, do shikojmë një kolonë të drejtë, pra shumë e drejtë në aks. Ndërkohë që në rastin e skoliozës, po të shikojmë një person me skoliozë, shikojmë që nuk është aks, po kemi një strukturë të deformuar në formën C, që është forma më e lehtë, apo edhe në formën S, që është forma pak më rëndë, ose është forma më rëndë. Pak a shumë ky është përkufizimi dhe besoj që edhe njerëzit arrin ta kuptojnë. Pak a shumë janë të njohur, po. Në momentin që përmendim thjesht fjalën skoliozë, ndoshta edhe nuk e kuptojmë. Në momentin që flasim për deformimet kolonës, edhe deformim anësor, arrin të kuptojnë se për çfarë bëhet fjalë. Po. Po themi cilat janë llojet e skoliozës, si klasifikohet? Normalisht skolioza bën 2 lloj klasifikimesh, në varësi të shkakut edhe në varësi të moshës. Nëse do flasim në varësi të moshës, normalisht e kemi skolioza në varësi të moshës ndahet në tre grupe. Pra është skolioza e adoleshentëve, që shfaqet mas moshës mbi 10 vjeç, mas moshës 10 vjeç, është që nuk është shumë e zakonshme, është skolioza juvenile, që është më e zakonshme, që është rreth moshës 3 dhe 10 vjeç, pra mes kësaj në këtë grup mosh. Dhe është dhe skolioza infantile, që është nën 3 vjeç. Dhe siç e tham, skolioza juvenile, ajo mes 3 dhe 10 vjeç është forma më shpesh dhe më e zakonshme. Ndërsa sipas shkaqeve ndahen në idiopatike, termi idiopatik do thotë që nuk dihen shkaqet, që është 80%, është në 65 deri në 80% të rasteve është idiopatike, nuk dihen shkaqet e mirëfillta se nga vjen. Në 15% të rasteve është skolioza s'po flasim për idiopatiken, dhe po flasim për skoliozën dytësore. Pra që është kjo
neuromuskularja, po themi osteomieliti, distrofit, mund të jenë posturalët. Qëndrimi jo i drejtë. Por kemi edhe skoliozën kongenitale, që për momente nuk po vindën më, por që edhe kjo shumë rëndësishme. Pra 10-15% është kongenitale. Pra e lindur, pra fëmia lind me skoliozë, jo se vjen me kalimin e viteve. Po. Para shumë. Qëse mund ta fillojmë me qenë se po themi e nisim sipas moshës dhe e fillojmë me skoliozën kongenitale. Ka shkaqet po themi varet nga mbarvajtja e shtatzanisë nënës apo skolioza kongenitale, të dhënat thonë që në shumicën e rasteve vjen për shkak të një deformimi apo keq zhvillimi në gjatë formimit të embrionit. Thonë, edhe këtu pastaj shkaqet janë për të diskutuar, sepse janë probleme shtatzanisë dhe të konceptimit fetusit, për cilat ortopedi nuk është një fushë tjetër. Është një fushë tjetër që nuk e zotron. Ortopedi zotron momentin që mbasi ka ndodhur, dhe thotë tani çfarë mund të bëjmë. Prandaj quhet kongenitale sepse ka lind me fëmijën, domethënë duket që në lindje. Dhe duket që në lindje për shkak të po themi të çështjeve klinike, jo për shkak të se fëmia shfaq një problem po themi fiziologjik ose domethënë shef një fëmijë të lindur, të deformuar që në lindje, domethënë është evidente. Është evidente që tregon që ka një problem me kolonën. Po. Kurse aty me cilën do përqendrohemi ne janë moshat 80% që po themi që është skolioza idiopatike me shkaqe të panjohura. Dhe më e zakonshme siç thamë është mosha 3 ose deri në 10 vjeç që i vendosëm emrin skoliozë juvenile ose skolioza e moshës e fëmijëve. Lidhur po themi me gjinin ka ndryshim. Në përtekstet në epidemiologjinë e skoliozës në rast, thuhet që vuan 5% e popullatës botërore nga skolioza dhe në këto femrat 7 herë më shumë se meshkujt. Pra femrat janë ato që preken 7 herë më shumë se sa, pra 7 me 1, 7 femra dhe 1 mashkull përgjithsisht. Kjo është pak a shumë ai raporti mes mashkull femrë. Mund të ketë po themi është evidentuar në një lidhje ndoshta sistemi po themi muskuloskeletik më i dobët dhe më pak i zhvilluar të femrës se të meshkujt, ndoshta bën që kolona në të rast jetë më fragjile, më e brisht, edhe të pësoj këto ndryshime që pëson. Po. Lidhur me simptomatikën, po themi përveç deformimit që është i dukshëm, shfaq dhimbje Përgjithsisht skolioza është asimptomatike. Përgjithsisht, duke qenë se flasim më shumë për moshën shkollore, po themi për ato fëmijë që janë, po themi në 9 vjeçare, po themi. Klasë e parë, fillore 9 vjeçare. Janë përgjithsisht, duke qenë asimptomatike, përgjithsisht skrinohen ose zbulohen në për ekzaminimet që bëhen nëpër shkolla. Pra, vjen një mjek aty dhe thotë për të bërë një skrinim, kontroll rutin, ekzaminim me bazë dhe edhe vënduke. Vënduke dhe nxjerr ca të dhëna që janë jo normale për moshën dhe që e indikojnë, po themi, po vetë shkolla ndoshta indikon prindin të thotë shiko, fëmin duhet ta çosh te ortopedi për një ekzaminim sepse ne dyshojmë që mund të jetë para fillimit të një skolioze, pra një deformimi të anësor të shtyllës kryqëzore. Por ndoshta shenja më e rëndësishme klinike fillestare që detyron prindin që ta çojë fëmijën te mjeku është fillimi i ndryshimit fizik. Pra në momentin që e shikon fëmijën e vet qëndrim drejt ose edhe për kul ushtrie, shikon që fëmia ka një me syun e prindit duket një asimetri mes dy pjesëve të trupit dhe kjo mund të jetë ndoshta ajo një indicë shtysa që mund ta detyrojë prindin që ta çojë tek për një vizitë tek mjeku. Ka raste ngaherë që për shembull për fëmijën, se ndoshta prindi mund të jetë
ndoshta nuk e pranon kollaj, po dikush tjetër që është i rrahur më shumë me këtë lloj problemi, i thotë shiko se ka problem, se po duket mirë, kështu që ti bëjmë një vizitë herë. Kështu që përgjithsisht shehet klinike nuk ka. Ndërkohë që nëse konstatohet skolioza, lihet pa trajtuar, e cila progreson, mund vi moment që mund të japë edhe probleme të tjera, të cilat mund t'i përmendim pak më vonë, sepse ka dhe komplikacione. Me qenë se po themi mosha me prekursisht atë është grup mosha 3 deri në 10 vjeç. Ka rol po themi qëndrimi jo i drejtë në klasë ose mbajtja e qenave të rënda. Duhet të bëjmë gjithmonë në momentin që bëjmë diagnostikimin, realisht duhet të bëjmë diagnozë diferenciale ndërmjet një skolioze posturale, këtë rast është për shkak të qëndrimit jo të saktë, po themi në bankën e shkollës ose para kompjuterit, siç mund të rrinë fëmijët tanuar, ndoshta djathtas ose majtas, për shkak të lodhjes muskulare të njërit krah dhe krahu tjetër, i cili është më i mbi ngarkuar, tërheq dhe bën këtë deformimin, po që kjo, nëse është thjesht kjo është e rekuperueshme sepse kemi të bëjmë thjesht me një problem neuromuskular. Do të thotë neuromuskular për shkak postural. Për shkak të qëndrimit. Për shkak të qëndrimit. Mjafton që të rregullohet qëndrimi, për kohë të jepen disa ushtrime për të bërë dhe kjo gjë me shumë pak kohë kalon. Ndërkohë që problemi është për skoliozën, e cila në terren të saj qëndron deformimet e skeletit, pa në këtë rast deformimet të vertebrave të kolonës, sepse gjithë problemi aty është tek vertebrat, të cilat përsa kohë që po flasim për fëmijë, po flasim për zona kockore që janë aktive, po thonë që vazhdimisht rriten, vazhdimisht ndryshojnë, vazhdimisht ndrojnë për masat, sepse kanë zona rritje. Dhe mund ndodhi që në një pjesë zona rritjes është më e fortë, krahun tjetër zona rritjes është më e dobët dhe bën që kemi deformime të këtyre vertebrave dhe deformimi i vertebrave automatikisht do japi këtë deformimin e gjithë shtrullës skruizore. Sa i përket trajtimit, përveç po themi anës klinike, e cila mund të jetë e dukshme në momentin e paraqitjes së fëmijës, nevojiten ekzamime të tjera, po themi grafi? Po patjetër. Domethënë ndryshimi strukturor, për shembull, thjesht një pamje thjesht e trupit është thjesht indicie fillestare që detyron drejtorës të mjeku, po për të vërtetuar realisht që është ose jo skoliozë, normalisht ka dhe ekzaminime të tjera. Ekzaminimi bazë është një grafi thjesht e kolonës në drejtimin nga përpara jashtë, jo ansore, nga përpara, andore posteriori thim, ne? Mjafton që të duket kolona dhe të krahasohet me një kolonë normale dhe një kolonë që në të rast mund të kemi atë deformimin minimal, këndin që formon ose këndi komb, gradët e atij këndit përcaktojnë edhe stadin në të cilat ndodhet fëmia. Pastaj është dhe ekzaminimi që bën mjeku, ekzaminimi fizik. Pra e detyron fëmijën që të përkulet para, pa fëmia është në këmbë, pastaj do të përkulu para në pozicion 90 gradë me shpinë, aty do duket i gjithë asimetria e të dy anëve të trupit, djathtas edhe majtas. Për shkak të rrotullimit edhe animit ose kurbimit që bën nga ana laterale ose ansore kolona vertebrale. Edhe i vendoset një emër problemit që ka fëmia, skoliozë. Përpara se të kalojmë tek po themi mënyrat e trajtimit, në qoftë se lihet po themi në ecurinë e saj normale, ka mundësi që të përmirësohet? Po flasim për prindit mund të shqetësohen, thonë pse duhet ta Po flasim për një problem që është progresiv. Pra ka ecuri të ngadalshme, por që nuk stopon. Nuk ndalon. Nëse ti nuk merr masa që ta ndalosh, nuk stopon. Ajo vetëm përkeqësohet, e ka ecurinë shumë ngadalshme, po të ngadalshme të pandërprerë. Ajo progreson. Dhe pyetja që mund vinë natyrshëm është, nëse ti e ndalon në atë fazë që e kape, e rikthen në gjendjen e përparshme? Jo, nuk e rikthen në gjendjen e përparshme. Ti thjesht stopon dhe nuk e lën që të rritet ky deformim. Pra ti deri në momentin që skeleti maturohet. Se problemi është, po flasim për skelet të pamaturuar që është hiperaktiv dhe është dinamik. Pra që ndryshon për ditë, rritet, ndryshon për masa, në gjatësi, dhe thotë që
Në momentin që ai rritet në të gjitha dimensionet e veta, edhe dëmtimi vetëm progreson. Vetëm do rëndohet, po. Ne, me mënyrat e trajtimit, do thonë, tentojmë që të frenojmë këtë deformim, pra aty ku e kapëm, ndoshta ta përmirësojmë edhe pak më shumë, por deri në momentin që sistemi muskuloskeletik, në këtë rast sistemi skeletik të maturohet dhe të mos ketë më aftësinë për ndryshime dinamike. Kjo është që mos të vazhdojmë më tej. Mos vazhdojmë më tej agravimi i skoliozës. Po. Po themi në eksperiencën tuaj personale, keni hasur raste që vinë, po themi, në fazat të avancuara, që i neglizhojnë, po themi, prindë? Unë fundën të mjekët shumë të rinj. Të flasësh për skoliozën, në fakt, me thënë drejtën, është guxim i madh, na e thon profesorët. Të trajtosh skoliozën, prap do guxim të madh, sepse do ndjekje shumë të gjatë dhe do durim, mund të kesh edhe dështim spektakolar, pra jo gjithmonë shanset për të dështuar janë më të mëdha se sa shanset për të pas sukses. Kështu që ndoshta eksperienca ime me skoliozën është fare minimale. Ne po flasim thjesht në terren të literaturës edhe në terren të eksperiencës së profesorëve të mi. Kështu që në terren të kësaj, pra ne po e them që është e vështirë në trajtim, kërkon kohë, koha zgjat shumë, kërkon ndjekje shumë rigoroze, të mirë përcaktuara, mos them që duhet me grafik. Themi çdo 3 deri në 6 muaj rikontroll, deri në momentin që të bindemi plotësisht që sistemi skeletik është totalisht i maturuar dhe fuqia, po themi, e ndryshimeve atyre është minimale. Po. Për sa i përket diagnozës, si përcaktohet, po themi, stadja apo shkalla e zhvillimit të skoliozës? Stadi i skoliozës realisht përcaktohet nëpërmjet matjes së këndit të harkimit. Kështu këndi komb. Është teknike, nuk është se i duhet shumë njerëzve, por gjithsesi matet ky këndi. Dhe përgjithsisht në literaturë skoliozë realisht quhet një kënd mbi 10 gradë. Pra një kurbim ansor i kolonës mbi 10 gradë, flasim për skoliozë mirëfillt. Jo se 90 gradë që nuk konsiderohet, po mbi 10 gradë konsiderohet skoliozë mirëfillt e cila patjetër kërkon ndjekje edhe trajtim. Normalisht. Kështu që mund të kemi skolioza deri në 10 gradë, skolioza 10 deri në 20 gradë, pastaj 20 deri në 30 gradë, 30 deri në 45 gradë, sepse nëse shkon mbi 45 gradë, pastaj është problemi i madh, sepse nuk flasim më vetëm për skoliozë mbi 45 gradë, po flasim edhe për ndryshime pa kemi kurbim ansor 45 gradë, rrotullim të kolonës në aksin e vet, kemi rrotullim të brinjve të toraksit, po themi një shformim total i kraharorit, i cili mund të shoqërohet edhe me kifoz. Kifoza është një deformim tjetër i kolonës, pra është kurbim patologjik. Krusje mund të themi. Në termin popullor, po krusje mund ta themi, po kurbim patologjik anterior-posterior, nga përpara. Në këtë rast kemi skoliozën, pra deformimin formë C, kemi rrotullimin e kolonës, kemi po themi kurbimin nga përpara, rrotullimin e brinjve, të gjitha këto çojnë në një kafaz krahërori të deformuar i cili shtyp zemrën, shtyp pulmonet, kupton, gjitha këto mund të shfaqen nesër me pneumoni. Domethënë është i rreth vicioz i cili po flasim për raste ekstreme të cilat nuk janë trajtuar edhe nuk janë diagnostikuar. Po. Se duhet diagnostikohen përpara, pastaj trajtohen. Pra është fiks rasti të dalim pak nga tema, rasti i veprës Victor Hugo's me Quasimodo. Notre Dame de Paris. Domethënë është Quasimodoja, në krahun tjetër është një njeri me gibus, si themi ne, me gung,
i cili ka edhe skoliozën, ka edhe kifozën, ka edhe deformimin e brive. Atëherë, doktor, përsa i përket, po themi, skoliozës në fazat e hershme, cili do ishte trajtimi? Fillimisht, parancishme është diagnostikohet, themi që ka problemin. Nëse jemi në fazat leta, po themi 90 gradë, jo 90 gradë, po 90 gradëshin, normalisht fëmija duhet të monitorohet, pra nuk bëhet absolutisht që ndoshta jepin disa ushtrime për të forcu sistemin muskular të shpinës, sepse normalisht sistemi skeletik, muskulli skeletik, po themi bëhet nga muskullet dhe nga kocka. Muskullit është ana dinamike, pjesa kockore është ana statike, po themi. Dhe në këtë rast, duke forcu anën dinamike që është pjesa muskulare, ajo pesha trupore nuk bie gjitha mbi sistemin skeletik, pra dhe nuk, po themi në këtë rast, shpërndahet pesha, po themi. Shpërndahet pesha edhe te pjesa muskulare dhe kjo bën këtë ekuilibrin, po themi, që nuk lejon deri diku që të kemi këtë avancimin e kurvës. Dhe tham që normalisht fëmia duhet të mbahet nën mbikëqyrje deri në momentin që maturohet sistemi skeletik, pra që nuk kemi më ndryshime dinamike. Dhe duhet minimalisht 3 deri në një herë në 3 deri në 6 muaj që të bëjë rikontroll. Kjo është fazat e para. Në qoftë se shohim që kurbatura sa vjen dhe progreson, pra i kalon të 20 gradët, atëherë detyrohemi që të marrim të tjera masa. Dhe një nga mënyrat e aprovuar të trajtimit që bëhet edhe sot në masë është përdorimi i korseve. Pra, përdorimi i korseve boost, pra, që vendoset në trupin e fëmis, me përmasat e trupit të fëmis, me tendencën që të mbaj kolonën drejt. Drejt, po. Dhe mos lejoj progresin, nuk po themi që ta rikthehet ku ishte, po mos lejoj progresin dhe t'i japi kohë skeletit që të maturohet. Mirë po, të fëmijët, trajtimi me korse është i lodhshëm, është i gjatë, sepse fëmija rritet. Dhe her pas here duhet rritet për masa dhe her pas here duhet ndrua edhe korseja. Në tjetër kohë, korseja mbahet për orë të gjata, mund të them që mund të shkojë deri në 23 orë, 20 deri 23 orë gjatë ditës, mund të hiqet vetëm 2 deri në 3 orë gjatë ditës korseja. Përgjithsisht mbahet e veshur. Është një bare normalisht edhe. Patjetër është e lodhshme edhe për fëmin, po edhe për prindit. Edhe për patjetër. Ka edhe kosto, ka kosto kohore, kosto fizike, kosto financiare, është një problem realisht. Është i punë që do zjat me vite. Varet në cilën fazë kap. Po nëse flasim për ato juvenile dhe fëmia kapet në moshën 7, 8, 10 vjeç, deri në moshën 18 vjeç minimalisht ku pretendohet që maturohet sistemi skeletik, fëmia do jetë në monitorim, në mbikëqyrje. Do ta vazhdojmë diskutimin në pjesën e dytë. Atëherë shikues të nderuar, do të bëjmë ndërprerje dhe rikthehemi sërish në pjesën e dytë të emisionit. Atëherë shikues të nderuar, jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit. Po flasim për skoliozën dhe trajtimin e saj. U fokusuam më herët tek pjesa, po themi, trajtimin në fazat e hershme. Në këtë pjesë të dytë do të flasim për fazat më të avancuara dhe për komplikacionet. Atëherë doktor, e prekim pak pjesën e trajtimit, por në fazat më të avancuara. Si realizohet trajtimi i skoliozës? Nëse trajtimi me korse nuk po jep rezultat, dhe këndi i kurvimi vazhdon dhe progreson, pra kalon ato, po themi, kotat e mirë përcaktuara, opsioni i fundit i trajtimit është trajtimi kirurgjikal. E trajtimi kirurgjikal, fakt, është trajtim shumë radikal, sepse synon që të fuzionojë të gjitha vertebrat që kanë deformim me njëra tjetrën. Do thotë që vertebrat me njëra tjetrën fuzionohen, bën një trup i vetëm me materiale sinteze, materiale metalike, shufra, vita, janë detaj teknike realisht, po gjithsesi qëllimi është që të bëhet një spondilodez ose fuzioni i vertebrave njëra me tjetrën me qëllim që të bëhet një trup i vetëm dhe mos kenë mundësi që të harkohen. E pyetja që lind natyrshëm është, kjo e zgjidh problemin, e vërtetë është,
por në tjetrën kohë humbet lëvizshmëria e kolonës. Dhe normalisht duke humbur lëvizshmëria e kolonës, patjetër që personi në fjalë nuk do jetë në gjendje që të bëjë disa aktivitete, po them. Do jetoj si njëri normal, kolona do jetë drejt, por në tjetrën kohë do ketë ca kufizime fizike në lëvizje, në të bërit sport, po themi, kupton? Por që, zgjidh problemin dhe të frenon, po themi, nga komplikacionet e tjera të skoliozës. Po nëse, po themi, skolioza nuk trajtohet dhe lihet në ecurinë e saj normale, cilat janë ndërlikimet apo komplikacionet që mund t'jap? Ne e cekëm edhe pak më parë, fakt, po tani është momenti për ta seru pak më shumë. Nëse lihet, sidomos skoliozat agresive, ato që kanë ecuri shumë të shpejtë, progresive, nëse lihen të patrajtuara, ecuria vetë natyrale është ajo që thamë përpara. Pra, shtim të kurbaturës, të këndit mbi 45-50 gradë, rrotullim të kolonës, po themi në aksin e vet, deformim të brinjve, shtypje të pulmoneve, shtypje të zemrës, shtypja e pulmoneve nga ana tjetër mund t'japi pneumoni, pra infeksione pulmonare, ose mbushje të pulmoneve me likid, e cila kjo me të vetën pastaj do rëndoj zemrën, e gjithë më radhë. Pra, futemi në një rreth vicioz i cili vetëm rëndon gjendjen e përgjithshme të pacientit, krrusje, shkurtim, shumë gjëra tjera. Do thonë, fillon një deformim ekstrem i gjithë, sidomos i kafasit krahërorit, i gjithë, edhe pamja e njeriu të ndryshon. Po. A lidhet, po themi, skolioza me deformime tjera, një fëmijë i cili ka skoliozë, mund të dyshohet që mund të ketë edhe problematikë tjera, siç e preket pjesën e kifozës apo ndryshime tjera? Normalisht, gjithmonë duhet dyshohet. Në momentin që ke skoliozë, patjetër që duhet dyshosh edhe për deformime tjera të shtyllit skurizor. Duhet dyshosh, duhet fillosh të hulumtosh nëse ka edhe probleme gjenetike të trashëgueshme. Se pavarësisht se ne themi është idiopatike dhe nuk e dim shkakun, patjetër që mund të ketë rol edhe genetika, faktori gjenetik i fëmijës që ndoshta po themi në shoqërinë shqiptare jemi akoma herët për bërë hulumtime gjenetike për secilin prej nesh, për trashëgiminë, për të parë rrezikun që më radh, po që mundësia dhe po themi ndikimi i gjeneve aty mund të jetë i madh. Kështu që mund përmendim përveç problem gjenetik, mund përmendim edhe smundje të tjera, po themi gjenetikisht trashëgueshme, siç mund të jenë distrofit muskulare, kupton, ku kemi dobësim të muskulaturës për shkak të mungesës proteineve tonit muskulare që më radh, që domethënë skoliozën të rast është dytësore, pra është pasojë e kësaj dhe jo po themi burimi, jo vetë smundja. Atëherë doktor, sa i përket kategorisë fëmijëve të cilët marrin trajtim, po themi nuk janë në një fazë shumë të avancuar të skoliozës, edhe ecuria po themi është e mirë. Si ndikon fizioterapia apo ushtrimet në përmirësimin edhe përshpejtimin siç e përmendëm edhe më përpara, e trajtimit? Thamë që sistemi muskuloskeletik përbohet nga dy pjesë, sistemi muskular dhe sistemi skeletik ose kockor, ku sistemi skeletik është pjesa statike, pra pjesa e kolonave, po themi, mbështetje, dhe pjesa muskulare që është pjesa dinamike, pjesa e lëvizjes. Normalisht, përgjithësia shpërndahet në mënyrë të barabartë deri diku mes të dyja palëve. Normalisht, fizioterapia ndikon për mirë tek forcimi i muskulaturës së kolonës. Duke forcuar edhe muskulaturën e kolonës, por që barra, po themi, pesha trupore, të rishpërndahet mes pjesës kockore dhe pjesës muskulare dhe ta lehtësojë disi, po themi, sistemin kolonën vertebrale në të rast nga pesha dhe nga një faktor, po themi, i cili mund ndikojë deri diku në harkim ose në kurbim ansor të kolonës. Zakonisht trajtimi, po themi, me korse, pak a shumë sa mund të zgjatë në një situatë, po themi, një deformim jo shumë të shprehur, mesatar, po themi. Trajtimi me korse
zjat në varësi të kohës kur fillon deformimi, pa kohës kur fillon, kohës kur e kap, pra kohën kur e diagnostikon, dhe moshës fëmijës, sa më i vogël të jetë fëmija, aq më gjatë do zjasi, sepse do pritet realisht maturimi i skeletit. Përgjithsisht thamë që maturimi skeletik shkon 16-18 vjeç, domethënë është kjo nuk kupton që gjatë gjithë kësaj periudhe apo do të thotë që gjatë gjithë kësaj periudhe fëmia mund të jetë detyruar që të mbajë korse. Por që e thamë dhe herë që korseja të fëmijët është problematike sepse fëmia rritet, ndrojnë për masa, do duhet nga një korse e vogël të kalojnë një përmasë. Është si puna e rrobave që ti vazhdimisht rritesh, ndron garderobën edhe puna e korses. Normalisht do ndrojnë varësi për masave sepse mund të jetë një fëmijë për shembull që diagnostikohet, po themi në moshën 10 vjeç. E mira është që skolioza diagnostikohet brenda moshës 13 vjeç, sepse sa më herët po them diagnostikohet moshën 10 vjeç dhe fëmia po themi nuk ka një kaq staturë jo shumë zhvilluar dhe ti fillon me korse. Mirë po, për punë 2 vjetësh, 1-2 vjet fëmia mund të marrë për masa të jashtëzakonshme. Nga rritet në gjatësi, në gjerësi, duhet patjetër ndryshoj dhe korseja. Prandaj thamë që trajtimi është i gjatë, do durim nga të dyja palët, qoftë nga mjeku, qoftë nga fëmia, qoftë nga prindit, dhe duke shpresuar që të ketë ecuri sa më të ngadalshme. Që thamë që me vërtet është progresive, e vërtetë që është e ngadalshme, po nga individi në individ ndryshon. Doktor, faleminderit që ishe me ne. Ju falenderoj edhe unë për ftesën, ishte kënaqësi. Atëherë shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të këtij emisioni të sotëm, duke ju falendëruar për vëmendjen, ju ftoj të na ndiqni në emisionet e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.